Tani ftojmë zotri Rustem Berisha, Ministër i Mbrojtjes, që të mbajë një fjalë përshëndetëse. Shumë të nderuar familjar të heronjve, nderuari këshilltar i Presidentit dhe ish shef i shtabit të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, zotri Bislim Xhirapi, invalid të luftës, veteran, gjithë ju që jeni prezent, sot është një ditë e veçantë, një ditë e rëndësishme për gjithë ne. Është dita e Ushtrisë Kosovës, dita e Forcës Sigurisë Kosovës, dhe nuk është rastësisht se ne pikërisht e kemi zgjedhur këtë ditë që t'ja u shpërndajmë dekoratat e presidentit që veç me rastin e 20 vjetorit të betejës së Kosharës të gjithë dëshmorët i ka shpall heronjtë e Kosovës. Unë e di si çdo shtet e ka një ose dy betejë me të cilat krinohen me to, por e bën një komb, një popull edhe më të sigurt për të ardhmen e atij popullit. Unë jam mas i bindur si çdo ditë më shumë beteja e Kosharës pe merr vendin e merituar, edhe du ta shfrytëzoj rastin në emër të gjithë shokëve të luftës, invalidëve, familjarëve, të falenderoj Presidentin e Republikës, shkencësinë e tij zotin Hashim Thaqin, për ndarjen e dekoratës heronjë e Kosovës për gjithë familjarët e dëshmorëve. Kjo është një nder që Presidenti i Shtetit Kosovës e nderon luftën e Kosharës, e nderon betejën e Kosharës, dhe unë edhe një herë vërtet e falenderoj sepse është dekorat që kjo betejë e meriton për me qenë vërtet të gjithë dëshmorët që kanë rënë në këtë betejë me qenë heronjtë e Kosovës. Po ashtu jam shumë i nderuar që sot i shoh shumë shokë të luftës, bashkëtar, invalid, me të cilët kem da momentet më të vështira për jullës e luftës, edhe në vazhdimsi jemi duke kontribuar për forcimin e shtetit tonë dhe për avancimin e institucioneve të sigurisë të Kosovës, se pa institucionet të sigurisë, pa siguri, nuk ka as shtet, nuk ka as zhvillim ekonomik, dhe ashtu si që thash, vërtet sot ishte një ditë e veçantë, patëm ditën e Ushtrisë Kosovës, dhe ishte kënaqësi një pa të gjithë ata djemë të rreshtuar në rreshtin e Ushtrisë më të re, Ushtrisë së Kosovës. Kjo na bën edhe më krenar, na bën edhe më të sigurt për të ardhmen tonë. Unë edhe një herë shfrytëzoj rastin që uroj festat e 28 nëntorit, festat e shumë fishta, ditën e FSK-s, dhe na prift të mara në sukseset të reja. Faleminderit shumë. Ju falemnderit zoti Berisha. Tani ftojmë zotri Bislim Xhirapi, këshilltari i Presidentit të Republikës së Kosovës, që me një fjalë rasti t'i drejtohet audiencës së nderuar. Të nderuara familje të herojve të Brigadës Agim Ramadani, bashkëtar, zyrtar të institucioneve, Ministri i Mbrojtjes, një herë dhe ish komandanti i Brigadës Agim Ramadani, dhe gjithë ju të pranishëm. Fillimisht me lejoni që ju kërkoj falje në emër të Presidentit për mungesën e tij në këtë ceremoni të ndarjes së dekoratave. Por për arsye tashmë të njohura, ai utoi drejt Durrësit
për të solidarizuar me viktimat e termetit dhe për të vizituar trupat dhe forcës së sigurisë Kosovës që marrin pjesë në operacionin e humanitar për shpëtim në tërmet. Para 20 ditësh, si komandant i operacionit Shigjeta, shumicën e heronjë të brigadës në së Kusharës, që sot po i ndajmë dekoratat, i kam njohur edhe personalisht. Pa kontributin e tyre, pas sakrificën e madhe të betejës së Kusharës dhe luftarëve të saj, ne nuk do të kishim ose nuk do të ishim sot të lirë. Por edhe kjo betejë tash veç e ka dhe vendin edhe sot lavdisë së saj. Prandaj, jam shumë i nderuar që sot e kam mundësinë që të ndaj urdhrin e herojit të Kosovës me të dashurit të tuaj për bashkëluftarët e mi, me të cilët kujtojmë dhe i nderojmë gjithnjë. Nuk do të zgjas në tutje. Falenderoj të gjithëve, po filloj me ndarjen e dekoratave, lus ministrin e mbrojtjes dhe ish komandantin që të shpërndaj dekoratat bashkë me mua. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Abedin Hysen Murtezi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Abush Liman Loku të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Afrim Ahmet Stojku të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Afrim Bislim Selmanaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Afrim Gjafer Gashi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Afrim Mehmet Krasniqi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Ali Daud Ivaja të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Ali Miftar Hasi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Ali Sadik Fejzullahu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Arben Skender Jusufi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Arsim Recep Recepi të pranojë dekoratën. Arsim Recep Recepi. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Aziz Bajram Gashi të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Bashkim Mustaf Idrizi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Bashkim Ramadani të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Behgjet Ajet Shabani të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Bejt Azem Kajdomçaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Bekim Lutfi Thaçi të pranojë dekoratën. Edhe njëherë ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Bekim Lutfi Thaçi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Besim Ismail Nuka të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Besim Saqip Regjepi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Besnik Sali Asiqi të pranojë dekoratën. Dekorata shpërndahet edhe për Bujar Sali Jasiqin. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Burim Ajet Grajqevci të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Bylbyl Hazir Breçani të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Driton Gani Veliu të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Dukagjen Rojde Vula të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Emin Rojde Kryeziu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Ernest Nazmi Zariqi të pranojë dekoratën. Ftoj përfaqësuesin e familjes së herojit Faik Beqir Qabrati të pranojë dekoratën. Ftoj përfaqësuesin e familjes së herojit Fatmir Haki Kërçeli të pranojë dekoratën. Ftoj përfaqësuesin e familjes së herojit Fatmir Qemail Ratkoceri të pranojë dekoratën. Nderuar shikues, ju njoftoj se do të duhet ta lirojmë studion këtu për shkak të skemës programore, sepse do të jetë sot edhe certifikimi i rezultatit të zgjedhjeve. Gjykata Supreme ka hedhur poshtë ankesën e lëvizjes vetëvendosje për shkak të aktiviteteve që lidhen edhe me ditën e forcës së sigurisë së Kosovës. Jemi duke parë që është duke u dekoruar heronjtë të brigadës 138 Agim Ramadani. Do të lirojmë se dhe skema programore do të ketë edhe programet të tjera. Do të kthehemi në ora 17 në kuadër të emisionit i Vazh me të njëjtin ritëm që kishim duke bërë apel për ndihmë për ta ndihmuar Shqipërinë. Do të kemi informacione të reja lidhje të tjera të drejt për drejta. Do të kërkojmë ndihmën tuaj sërish për vëllezërit dhe motrat tona në Shqipëri atje. Do të takohemi në orën 17 në emisionin Imazh. I falenderoj të gjithë ata që kanë ofruar ndihmë deri më tash. Janë mijëra euro që janë ofruar, janë dhjetra, për të mos thënë qindra shtëpi e banesa që janë ofruar. Të gjitha me statistika do t'i themi në emisionin Imazh se çka është ofruar deri në atë kohë dhe çfarë do të ofrohet. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, do të takohemi sërish. Ju falenderoj shumë për kontributin dhe ndihmën që keni dhënë për këtë çfarë ka ndodhur në Shqipëri. Do të takohemi dhe po shpresoj sërish me të njëjtin ritëm në orën 17 në emisionin Imazh. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Shihemi. Dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Fisnik Bajram Salihu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Fitush Rustem Kukaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Florim Baki Maliqi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Francesco Giuseppe Bajder të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Gazmend Rasim Berisha të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Genc Mustaf Bytyqi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Gëzim Haxhi Morina të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Gëzim Sahit Sahiti të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Halil Mehmet Bajraktari të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Hamdi Brahim Sheremeti të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Hamaz Ali Thaçi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Hasan Salih Çerkini të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Aziz Rasim Tolaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e heroit Gazmend Berisha të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Hysni Syl Temaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Ilir Ahmet Hoxha të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Ilmi Ismail Bahtiari të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Imer Isak Kryeziu të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Ismet Esat Mustafa të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Izet Ali Beqiraj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Izet Islam Morina të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Januz Mehmet Krasniqi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Januz Qazim Zejnullahu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Jusuf Ibosh Hoxha të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Kasim Ibish Uka të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Korab Masar Bingjia të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Kreshnik Avdi Ademaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Leonard Ded Palucaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Liman Aziz Rekaj të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Luan Rojde Gashi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Lulzem Nail Veselaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Lutfi Avdosh Musiqi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Mejdi Abdullah Korani të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Mentor Isa Humolli të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Milazem Qazim Shala të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Milazem Sadri Mavraj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Muharrem Fadil Mehmeti të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Mujdin Qerim Aliu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Murad Muhamed Ali të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Naim Shefket Orllati të pranojë dekoratën. Edhe njëherë ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Naim Shefket Orllati të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojit Nazim Misin Buduri të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Nazim Mon Lushaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Nikolm Del Dodaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes Njaze Ramez Regjepi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Pierre Arnaud Pallard të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Ramadan Gani Salihu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Ramez Binak Krasniqi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Ramosh Ilaz Shatrolli të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Remze Danosh Gjaferi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Rifat Sokol Qelaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Rifat Gjafer Gogjufi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Rahman Jetullah Tafa të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Safet Imer Gjinovci të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Safet Qemaj Regjepi të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Selver Bajram Kryeziu të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Sinan Sahit Thaçi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Shaban Fetah Hajzeraj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Shabi Faik Kajolli të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Shpëtim Idris Bajoku të pranojë dekoratën. Bojku, më falni. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Tafel Veli Osmani të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Urim Gani Mehmeti të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Gjafer Haxhi Lipoveci të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Gjafer Regj Thaçi të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Gjemshir Haziz Islami të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Gjevat Çaush Nitaj të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së heroit Gjevdet Rustem Loshaj të pranojë dekoratën.
Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojt Zekit Gjevat Shylemaja të pranojë dekoratën. Ftojmë përfaqësuesin e familjes së herojt Zekria Muslit Dardhishta të pranojë dekoratën. Vetëm sa për njoftim, familjarët e herojnëve që nuk kanë ardhur për mi marrë këto dekoratat, shoqata, agroni, do të cakton një ekip, dikush prej zyres presidentit dhe më shku në për familje me udhërzu dekoratat. Dërsa këta që janë jashtë shtetit tona, të duhet për mes atasheve të mbrojtjes do t'ja përcjellin dekoratën. Unë edhe njëherë i falenderoj zyrën e presidencës, që falenderoj edhe juve, juroj festat, edhe nesër në ora 11 bëhet zbulimi i shtatores së Agim Ramadanin Gjilan, kush i ka mundësi të jeni të mirë së ardhën. Urime. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrin, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj. Mirupafshim. Që të ka një postë